Shkojmë tani drejt për drejt nderuar shikues për të ndjekur kryeministrin Rama i cili drejton vetë mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Apo bërtasin të shfrenuar foltoreve dhe pengjereve të televizorëve. Bëhet një përpjekje ekstreme për të lmuar publikun dhe për të krijuar një hendek mes nesh dhe shumicës shqiptarëve, të cilët na kanë votuar, besuar, mbështetur pa kursim në gjithë këto vite. Por unë sot nuk do të ndalem as tek gjysmën e vërtetat, të cilat e kanë thënë njerëz shumë më të mëngjur se unë, janë edhe gënjeshtrat më të mëdha, as tek shpifjet, akuzat e rreme, apo fabrikimet djallëzore. Sot do të përqendrohem vetëm tek të vërtetat që lidhen me mirëqeverisjen, korrupsionin dhe sundimin e ligjit në Shqipëri, 10 vjet qysh se ne jemi në detyrë. Qofshin vërtetat ëmbla, për cilat s'mund mos jemi krenar, qofshin të vërtetat hidhura, për cilat nuk ka se si të na vi mirë, po s'ka më mirë se sa t'i shohim në sy, ashtu si që janë. Të nderuar deputet dhe deputete, ministre dhe ministra, kur shqiptarët në votuan masivisht për në dhënë mandatin e parë, Shqipëria ishte në pikën e saj më të ullët pas vitit të zi 1997. Rendi publik ishte për tokë. 124 vrasje në vitin 2012 dhe po atë vit 2075 aksidente në për rrugë. Krimi kishte fituar qetësinë e veprimtarisë së tij në një lojë sylla mbylla me shtetin. Vjedhjet e shtëpive ishin pjesë e përditshmërisë në çdo qytet dhe fshat dhe kërkesa e parë e qytetarëve në çdo digjesë apo takim spontan ishte siguri, siguri, siguri. Korrupsioni arbonte rrugëve në çdo pikpjekje dhe kontakt të qytetarit me shtetin. Në çdo sportel shërbimi dhe udhkryq trafiku, qytetarët mbanin rradha të gjata, duke dhënë rrushfet edhe për të nxjerrë një certifikat lindje apo paguar para për të kaluar policin rradhës. Në çdo ndërveprim mes biznesit dhe shtetit, rrushfeti ishte i tretë i vërtetë, qoftë kur shteti shfaqej në derën e shitësit bulmetit për një kontroll.